Shqipëria goditet ditën e sotme nga dy tërmete afër njëri tjetrit. Një tërmet i fort ka goditur mbrëmjen e sotme Shqipërinë. Forca e tërmetit ishte me magnitud 5.2. Epiqendra e tërmetit ka qenë Guri i Bardhë në zonën e Dibrës. Aktualisht nuk raportohet për persona të lënduar apo dëme materiale, ndërkohë që është shoqëruar edhe nga një tjetër tërmet më i vogël.